sfida e Edi Ramës nuk është të zgjidhë presidentin e Republikës, po të konfirmojë në krye të Republikës me 84 deri në 85 vota presidentin e nesër. Dhe të mos ju duket çudi që ndonjë përfaqësuesi grupeve të tjera parlamentare në opozitë të përmend një emër dhe ata të bashkojnë socialistët bashkojnë votat në të. Unë ju them, presidenti nuk do të zgjidhet me 71 vota, por me 84. Me 71, të thash, ka 77. Jo, jo, më fal. 3 plus 74, 77. Dhe unë po të them, 85 bëhet prapë me 7 për këtyre, bëhet 85 prapë. Dhe unë po ju them, bëhet, zgjedhja 78, dhe një grup, bëhet prapë 85. 7 vetë deputet duan për... Tani, unë po ju them, dhe një herë, më duket se po e dëgjojmë për herë të parë. Atëherë, Lorenz, ABC News i ka lënë Lorenz Vangjeli ku është me opozitën e emëruar apo me opozitën reale. Ku me këtë do të bëhet 85-a? Deri pastaj se po bën live, se ka fiksim që ABC News. Po jo, jo, bën diversion aty, se nuk e gjeni ka se diversion. Vangjeli shikoi kamerën, është intuit, është logjik. Lorenz Vangjeli shikoi kamerën përballë dhe thuaj çfarë ndodhi. Do thot, për herë të parë i dham vendit një proces serioz, një proces i cili solli një president konsensual me 84 dhe 85 vota. Me kë? Bashkë me vota tonë, më falni. Me kë? Se gazetari me kë? Po thuaj me kë? Po se them me kë? S'ka. Një sekondë dëgjoj, na dëgjoj me kë. Çfarë vjen me kë? Mos bëni krahasime në kohë që nuk ju shkon. Në simbolika ka. Atëre shkosh për te numrave këtu. Po jo me kë, ai ka 7, ka 7 deri kanë atë vendin. Sërish bëjmë krahasime në kohë politikisht. Të thotë që unë shkova për te... Po flasim për kohën të ndryshme dhe bëjmë krasimet të cilat nuk qëndrojnë. Është si puna ati, kishtë e mbedur njëri në majtë pëmës dhe vendosën ta zbresin, duke i hedhur një litar. Më ligë të metaforë. Ja, ma të gjohë, ma të gjohë. Ta lidhë dhe fort, ke brezit dhe ta 345 bura poshtë. E bënd të gjëra. Dhe kur filluan të mendonë në repse ra, ta tjetëri dhe. Po ne vjetë ta këshu e nëzorim njëri nga pusi. Se ka ndodhur një herë të nëzirim fatin e Shqipëris nga pusi në 2001-shin, nuk do të thotë që në 2022-shin do të përdorim të njëjtën mënyrë.